Fshatrat e Malcisë së Tetovës po ballafaqohen me ndërprerje të shpeshta të rrymës elektrike dhe mos pastrimin e të rrësishëm të rrugëve nga bora. Sipas banorëve, në kushtet të këqija klimatike, këto fshatra krahas që izolohen nga qyteti i Tetovës, ato kanë edhe mungesë të rrymës. Më shumë kemi pas probleme me rrymën elektrike. Me rrymën. Shumë probleme kemi me EVN-n, se këtu ne o shi, o bor, o nitro, investime s'ka hiq. Mungojnë të telat të i bëjnë me kablo, ajo është mungesa atyre. Si që shifni edhe vetë, fshat malar, kushtet dimrore e bëjnë vetën, vështërsi ka, kemi ndaljet shpeshta të rrymës elektrike, këti fshat i mungon një transport publik. Kushtet dimrore tash, mos dash zotit smuhet dikush, nuk arrin me ta mrish ta qësh spital. Rrima, sidomos kur ka rreshje bore, shi, ndalen si shpesh. Edhe me borë, kina pas problem ditën e parë kur ka ra borë, pas të e në pasur rrugët, tash mund të levizet, lishëm. Por mundet edhe më mirë nëse intervenojnë. Nga ana tjetër, nga EVN kanë deklaruar se ekipet e EVN-s i kanë sanuar defektet në më shumë vendbanime, përveç vendbanimeve ku kishte problem me qasjen për shkak të sasive të mëdha të dëborës dhe rrëshqitjeve të tokës në rrugë. Nga EVN shtojnë se edhe ditën e sotme ekipet janë vazhdimisht në terren dhe me sanimin e defekteve vendbanimet përsëri do të kenë energji elektrike. Me qëllim të rregullimit më të shpejtë të defekteve të shkaktuara nga moti i keq, EVN ka aktivizuar të gjitha resurset, njerëzore dhe materiale. Makinat dimërore, sajat motorik dhe të gjitha pajisjet janë në shërbim të ekipeve me qëllim të hyrjes në vendet më kritike dhe të paarritshme. Nga EVN Maqedoni po ashtu shtojnë se janë në koordinim të vazhdueshëm me kompanitë tjera energjetike që e përbëjnë sistemin energjetik në vend me qëllim të tejkalimit të gjitha problemeve që i shkaktoi moti i keq.